ka një fjalë dur të popullit ton që thot ndodhin pa tregohen. Domethënë, nuk është se ne bëjmë një histori dhe pastaj ngjarjet ndodhin. Është e kundërta. Ngjarjet ndodhin, pastaj bëhet historia. Kjo është për historitë e mëdhaja, por edhe për gjërat e vogla që ndodhin në përditshmën tonë. E, si që dini, ne vazhdojmë të merremi me historitë që kanë të bëjnë me reformën në drejtësi, ose atë vetingun që quhet në Shqipëri. Dhe sot do ndalemi tek ca që i quajmë, ose kanë filluar të quajnë në gjuhën tonë, në gjuhën e popullit, të paprekshmit. Ata që janë veshur me një korracë, që kemi dëgjuar prej tyre që na thonë që pse arm ka thënë njerë mua një tartar baze, më mirë se Amerika e diti, me demek fut nga mbrapa që këtë e mbron Amerika. Shko, unë kam respekt shumë të madhë dhe se jam i vetmi për shtetin Amerikan. Për mënyrën se si ai shtet është i organizuar, për mënyrën se si ai vepron. Dhe jam i bindur që nuk i di as ambasadori Amerikani që është në Shqipëri, jo më FBI-a, si që prefendon ai, apo dikush tjetër, bëmat e këtyre. Po, nuk është vetëm tartari. Doli, për fat të keq, njësoj si këta, dolin, janë dhe shumë antarë të tjerë të KPK-s apo KPA-s, pra Komisionit Pambarë të Kualifikimit, apo Këshillit Posaçëm të Apelimit, të gjykatave, për këtyre trupave që gjykojnë këta. Dhe këta bëjnë gabime të mëdhaja, gabime të rënda, të cilët ndikojnë në jetën e njerëzve pastaj, në atyre që janë gjyqtarë, por mbi të gjitha ndikojnë në tek ne, që ne pretendojmë që do bëjmë gjë shumë e bukur dhe përfundojnë gjërat jo aq mirë, jo ashtu se çpritet. Dhe këtu fillojnë krijojnë dyshimet. Por kuptohet që ndodhin pa tregohen. Do më thënë, ne nuk është se i sajojmë këto histori. Për shumëll, ju keni ndjekur në ato emisione që unë kam bërë, dhe besoj dikujt edhe i kanë ngelur në mendje, ma dje kanë filluar dhe bëjnë shaka me një lloj, me një personazh që është sajuar një letër nga një ndërkombëtar, që është përdorur në sistemin e vetingut për një rahim shehun, sa që kjo gjë është kthyer edhe në gojdhën tashi, ka filluar këndohet si ajo kënga që këndoi për Ismail Qemalin, cili jetë ti more burr, i thon këtij Rahimit në rrjetet sociale. Dhe kjo kuptohet nuk është gjë e mirë. Është gjë e keqe sepse ul besimin, na fillon na zhgënjen, nuk na krijon më ato impresione të mira që ne patëm në fillim kur filloi rrethana. E si ky është tartari, është Daci që s'është më, Luan Daci, janë 60% e kontingentit të KPK-s dhe 60% e kontingentit të KPA-s që nuk plotësojnë kushtet formale për të qënë antarë të këtyre dy, janë e që nuk janë. Loj, loj, gjëra është tregohen për ta. Prape për sërisë, ndodhin, pa tregohen. I kam bërë këta, pa i themi ne. Nuk e shpikëm ne Rahimin. E shpikën këta, që një subjekt që u morë, që kaloi në legjend. Po kjo ullë shumë reputacionin e atyre që paraqesin të gjëra. Dhe kjo për ne ka një të keqet madhe. Me gjitha të, le të futemi në temën e ditës sotshme që do ketë të bëjmë me këta të paprekshme.
Kisha dëgjuar shumë fjalë se çfarë thuhet për procesin e vetingut. Kisha dëgjuar që aty bëhen thakma, aty nuk merren ngjyra parasysh. Kisha dëgjuar et nuk kisha dëgjuar. Po, nisur nga një thënie interesante që unë dëgjova ca ditë përpara, që thotë mos merr parasysh asgjë nga gjërat që dëgjon, mos beso asgjë nga gjërat që dëgjon. Beso gjysmat e atyre që shikon. Atëherë unë vendosa që të shkoja vetë në një seancë të tillë. Të dëgjoja se çfarë ndodhte. Meqense unë atëherë po merresha me një çështje që kishte të bënte me kuksin, me fjollamorinën nëse mbani mend, vendosa që të shkoja të ndiqja ishte vetingu i prokurores, e cila kishte kërkuar që të ndronte akuzën, ta kalonte nga mbajtja paleje në kalim të paligjshëm kufirit me armë. Këm bëri përshtypje dhe vajta të ndiqja këtë seancën e kësaj gjyqtares. Më falni, prokurores. Në seancë ndodhi diçka shumë interesante, një gjë e paparashikuar, një gjë që të them të drejtën mua më la të shokuar. Në një moment të caktuar, avokati mbrojtës që kishte marrë kjo prokurorja, ngrihet, flet i revoltuar për para trupit gjykus, merr dosjen dhe largohet në sallë. Mu duk një ngjarje e pabesueshme, nuk po kuptoja dot. Domethënë, o avokati ishte bërë pishman që kishte marrë ta mbronte, o nuk e di se çfarë kishte ndodhur. U qua dhe iku. Si mund ta kuptoni më çfarë, pse mund të largohet një njerëz ashtu nga salla? Domethën, është kaq e pa besueshme kjo, sa që unë fillova të bë dyshime vërtet për të gjitha, dhe që mos ju duket dhe juve që unë po ja fus kot ose po sajoj në një gjë. Shiko, ndiqeni më mirë këtë pamje nga largimi i tij nga salla dhe më pas mbas këtij u largua edhe vetë personazhi, domethënë ajo Rita u largua edhe ajo. U largua sepse ajo tha që, por e tham, kur ju tha mua më iku avokati, ju s'po më jepni kohë për të pasur një avokat tjetër, shtëri më këtu, edhe iku dhe ajo. Diqeni. Përshmonë se në këtë fazë të procesit, si shkak të pamjaftueshëm për vetullimin e procesit, paraqiten e kërkesë padis pranë gjykatës administrative. Fjala i jepet relatorit të çështjes për të parashtruar hapat e hetimit administrativ për subjektin e rikthimit. Faleminderit. Faleminderit zonja profesorë. Në momentin që janë vendosur rregullat procedurale dhe i është dhënë fjala, do t'i lutesha, dhe i është dhënë fjala relatorit të çështjes, fjalën e ka relatori i çështjes. Ju lutem uluni. Kërkova leje dhe jemi të detyruar të vëzhgjojmë siç ne deri tani. Nëse ju duke ndjerë vetëm të fyë, pasi dhe një të dërnuar për vrasje, për djelje, një të tretë, ose një gjithë të të pranohë, po shikoj që ju keni përgjikuar e i tonë në mërëja. Duke të në të djenë një, pa dhe që më përfajsoj, dhe më erë djenë tërë që ka marrë për para këtë mundësja. U rojë për rësionarizmë në tim, për edhe një pandeo i kemi dhe një deklarat, brojtje me të gjitha pikat, për një të tretë nuk e kemi, që ne rëzonit të gjitha gjithë që atë të rekonë për shumë. Unë në moment e i do dhe i kërkoj padës të gjithë një avokat tjetër të mbroj, pasi jam i fyër dhe më para profesionit tim nuk mund të vazhdoj më që ka mund të gjithësi për të qimë për para njështë. Juroj suksese në punë tuaj, por unë nuk mund të jem më pak në këtë proces. Nuk kam nevoj më të vazhdoj, pasi e morë vetë vendimin tuaj të cilët ju e kemi paraqitur totalisht dhe çdo minutë kohë është e tepër. Më mirë lexoni vendimin përfundimtar dhe ju uroj suksese dhe shëndet në familjen tuaj.
vijojmë me fjallën e regulator për që distancën, trupi gjukues, me shumit zvotash, ka vendosur të vëzoj kërfisën e subjektit, për shtyrje të distancës, për marrën e një mbrojtës I ligjor, tjetër, në arsyetimin dërë të tjera, se subjekti është prezent në salë dhe të zonë të drejtën të mbrojtë vetë në të proces, në munges të provës, për paftësi fizike të tij. Të drejta procedurale të subjektit nuk nënkupton përdorimin e tyre abuziv gjatë procesit administrativ. Vijojmë me fjalën e regulatorit. Zonja Qershorse, para të fundit do ta marr fjalën. Ta ndihlojmë që kini procesit që do të përfeqohet me avokat dhe jo ju për të abuzuar në procesit. Si pas situatës që u krijuar që avokati I larguar në procesi, unë mund të të vingë në procesin të duhet, në të vazhdojnë, në mërë dhe punë të mbarë, në paka në mundur të kashu. Në farin dhe për të shka, që në bërë në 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 Si që patë ngjarje që e vërtet. Avokati u ngrit në këmbë, I revoltuar ligjëroi para trupit gjykues, të më tha, të më falni, tha, po unë tha, nuk mund të rri, e kam ndjerë vetën të ofenduar para jush. Ju nuk më dukeni si trup gjykuese, po më dukeni si një inkuizicion. Fjalë të rënda, dhe më tepër ai shtoi më pas, tha, Unë tha, kam respekt për profesionin që kam. Kam respekt për rrobat që vesh. Këto fjalë më dukun pak të rënda dhe pak të egzageruara, sepse ti thua një trupi gjykues për më tepër të që është I përzgjedhur për vitingun, pa çka defekteve që ata kanë, ti thua një inkuizicion, më duket një çike rënd. Edhe nuk u fit disi jo rrallë. Megjithatë ai iku, dhe unë për ta sqaruar pse ai iku, insistova dhe I mora një intervistë avokat. Ku doja sqaruar pse ai u largua nga salla. Çështiu atë të bënte një veprim të papar. Kemi parë shumë dim, shumë avokatë që nuk marrin pjesë në çështje që bëjnë siguran me raport, siguran të smur për të shtyr procesin gjyqësor. Por që një avokat të sjellë nga salla dhe të linte pa mbrojtje klientin e vet, të cilin për të qenë të sakt dhe transparent I kërkoi të falur publik aty, por si të qoftë ndarja që e rënd. Pra, ndaj insistova që të bëja një intervistë me ta dhe e bëra. Duke qenë se subjekti I vlerësimit ka paraqitur një kallëzim për shkak se në datën 10 shkurt komisioni edhe pse nuk ka ndodhur brenda territorit të Republikës së Kipërisë, kishte marrë një vendimmarrje në lidhje me kërkimet tona, ne konsideruam këtë një falsifikim dhe ju drejtuam SPAK-ut për me kallëzim për ndjekje penale për tre komisionerët, të cilët do të gjykonin subjektin e rivlerësimit që në rastin konkret ishte prokuroria e rrethit të Kukës. U kërkua që çfarë kërkesa keni na I bëni të gjitha. Çka do të thotë që ishte një çështje paragjykuar. Në këtë moment nuk ndjeja veten të fyer përpara profesionit tim, pasi nuk ka lidhje me të fitosh një seancë gjyqësore apo një çështje administrative, por ka lidhje me respektin ndaj profesionit të avokatisë. U detyrova dhe I kam kërkuar që mund të largohem, sepse nuk mundem të vazhdoja në këtë proces për cilën ne kemi mbështetur si veti. Por ishte komplet I paragjykuar. Ironia dhe çudia e KPK-s ndodhi pikërisht në moment ku I thotë ju jeni juristë dhe jeni prokurorë mund të mbrojni vetë. E drejtë mbrojtjes është një drejtë legjitime që rrit nga kushtetuta, do s'do KPK-ja apo KPA-ja apo çdo lloj trupe gjyqësore është detyruar ta pranojë. Unë mendoj që prishmëria e KPK-s ndryshe nga çë më ngjinonim nga jashtë është e kundërt e asaj çfarë un pash.
pash një lloj akmarrje primitive të komisionerëve, por pse jo dhe të përfaqësuesve të anonimës, të cilët ishin bërë pal për të ashuquetur në gjuhëti shtrigash, për të gjuajtur çdo person që mund të konsiderojnë ata në mënyrë subjektive të papërshtatshme. Dhe ndodhi që pa kaluar 48 orë, në mungesën e mbrojtjes, në mungesën e subjektit rivlerësimit, kjo trup gjykuese shpalli vendimin duke përjashtuar nga sistemi drejtësisë për 15 vite subjektin e rivlerësimit të cilët unë përfaqësoja. Pra, sipas avokatit, kërkesat e tyre nuk ishin marrë parasysh. Pa, madje për më tepër, ishin, në të njërë shikoj, diçke, na i thuajti të gjitha kërkesat për njerë, dhe aji aty e kishe kuptuar që ishte kopë që të bënde kërkesat. Se që do kjo të toshtë, aji ata nuk do donin, do ishin që jo, jemi refraktarë. Dhe prandaj e i quajti inkuzicion. Por, më e rënda ndër ato që, që tha avokati, ishte që ai tha që një gjyqtar e tha, kur është marrë vendimi, një vendim, nuk ka qenë prezent. Mu duk pak e egzageruar dhe kërkova nga avokati që ta provon të këtë që po thoshti, ishte gjë e rëndë. Më habiti. Pse u habita, po jo shpikoj. Kjo është çfarë vendimi që kanë dhënë. Do me thënë, është vendimi numër 3 i trupit gjykues numër 2. Sepse Komisioni i Pambarë i Kualifikimit ka 4 trupa gjykues. Ky është trupi gjykues numër 2. Në përbërje të cilit janë Alma Faskaj, ka qenë kryesuese, Luzim Hamitaj antar, Genta Bungo relatore. Këta të tre kanë marrë pjesa. Dhe ky vendim është i datës 10/2/2021, është i firmosur nga të gjithë këta. Dhe në fund fare, ky trup gjykues ka vendosur që këto, të gjitha këto kërkesa, që janë kërkesat 1-2, të refuzoj kërkesat 1-2, 3-4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Do me thënë, 15 kërkesa, këta e kanë rëzuar. Pra, trupi gjykues i kryesuar nga Alma Faskaj. Po, zonja Faskaj, në vendimi është marrë në datë 10/2/2021. Po zonja Faskaj në datën 8/2/2021, si që rezulton nga timsi, ka qenë një Shqipëria. Ta shi, më thoni do të mujo, si e mori kjo zonja Faskaj këtë vendim duke qenë Milano, se ka morë në datë 10. Kur materialet kësaj zonjës i ka mbajtur, do më dhënë, Rita Gjati i ka quar materialet si pas këti një kërkese që shifet më vonë, i ka quar këto materiale, ka paraqitur kërkesën në datë 9/2. Do me thënë, kur kjo zonjë ka qenë jashtë. Për më tepër thotë që dokumentat materiale, do në letrat e tjera të dokumentuara për të mbrojt vetën kjo Rita, i ka quar me post. Do me thënë, nuk kanë datë disa ditë që të mbri, se posta nuk mbri në do të brënda ditës. E me gjitha të kjo nga Milano, i ka ditë gjithë gjira dhe ka firmosë. Po jo vetëm kaq. Po, na del që në seancën gjyqësore, kur u ngrit ky fakt, ajo zonja që ishte ndërkombëtarja aty, përfaqësuesja e OMN-s ndërkombëtare, që është një Elma Ermenkova, ka deklaruar në seancë, citoj, në rregull do ta përsëris.
dua që kjo të shënohet në përçarjen verbale e kësaj seance dëgjimore. Se mbledhja të cilës I referohet përfaqësuesi ligjor I subjektit të rivlerësimit është mbajtur online. Mbledhja është mbajtur online. Dhe ky më tepër thotë që kjo praktikë gjyqësore thotë është e tillë jo vetëm në Shqipëri, por në Europë dhe në gjithë botën. Është një për praktikë shumë e shpesht, thotë kjo zonjë. Tashti, duke lexuar këtë mua më kujtoi një histori në të cilën një person duke gënjur tha Gjaja im tha ka vrarë struc. E kishte gjajin gjyqtar. Tash po ku e vrau gjajin ajo strucin, s'ka struca në Shqipëri. E ka vrarë rinas tha. Rinasi në vitet që bëi fjalë që zonë ndaluar nuk mund të shkojë ndaj, nuk mund të shkojë dot. Dhe ne ngelëm se vërtet asnjëri nga ne s'kishte qenë rinas, mund të kishte struc në rinas. Edhe kjo zonja këtu kështu thot. Kjo është një praktik shumë e shpesh thot ku gjyqtarët ose organet gjyqësore marrin vendime online. Jo vetëm në Shqipëri nuk ka ndodhur asnjëherë zonj. Asnjëherë, kjo është e para herë. Po ne nuk e dimë se ç'a ndodh në Europë apo në të gjithë vendet e botës. Kjo zonja bën vaki e di. Megjithatë, duhet na e tregoj. Nuk bëhet dot vetëm me llafe gjëja. Sepse pastaj bie besimi edhe te ju zonjë dashur. Pra, këto dokumenta vërtetojnë një shkelje sipas meje të rëndë. Megjithatë, shiko, shihni nga afër njëherë dokumentat që t'ju mbushet mendja dhe ju. Datë 19/3/2021, KPK shkarkon prokurorin e gjykatës së Kuksit, Rita Gjati. Sipas vendimit, ajo nuk plotësonte kushtet e rivlerësimit kalimtar. E deri këtu, nuk ka asgjë të keqe, por e gabimi madje I rëndë kishte ndodhur një muaj më parë. Pak kronologji. Më datë 9/2/2021, Rita Gjati drejtohet Komisionit të Pavarur të Kualifikimit me 15 kërkesa për të bërë edhe një herë rishqyrtimin e çështjes në lidhje me rivlerësimin e pasurisë. Ligji ja njeh këtë të drejtë. Një ditë më pas, KPK në datë 10/2/2021, Komisioni përbër nga Alma Faskaj kryesuese, Lulzim Hamitaj Antar dhe Genta Tafa Bungo, relatore. Me vendimi numër 3, vendosi të rrëzoj kërkesën e prokurores Gjati. Vendimi hyri me njëherë në fuqi. Vendimi mban firmat e tre antarëve të komisionit, por ajo që na bën më shumë konfuzë është se a mund të shkruhet e zeza në të bardh, kur e bardha ndodhet në Shqipëri dhe e zeza në Itali? Kryesuesja e trupit gjykues, zonja Alma Faskaj, në datën që është marrë vendimi, ka qenë jashtë shtetit shqiptar. Si pas të dhënave të sistemit Teams, ajo ka dal nga shteti shqiptar për të udhëtuar drejt Italis më datën 8/2/2021 dhe ka hyrë në Shqipëri në datën 17/2/2021. Pavarësisht se zonja Faskaj nuk ka qenë fizikisht ditën e marrjes së vendimit, ajo ka hedhur firmën e saj të zezë në letrën e bardhë të dokumentit. Firmë e zezë mbi letër të bardhë, por që të nxin jetën në këtë rast. I pam pra dokumentat, besoj tashmë jeni të qartë, si që jam unë I qartë jeni dhe ju, që është shkruetur çdo gjë e zeza mbi të bardhë. Pra, kjo zonja ka qenë në Itali, ka firmosur dhe ka lexuar këtu, edhe na ka dalë një zonjë tjetër që thotë edhe kështu bëhen online tëra. Besoj u qartësuam për këtë. Tashti, unë pyes një gjyqtar, i them, si bëhen këto, për të kushëlluar me tëmë. Bëjnë dhe këshu online, o tërë dha vendimet meren në dhomë këshëllimi. Dhoma këshëllimi ta nuk fillon të Tiranë dhe të marrë Milano. Êshtë dhomë këshëllimi, dhomë, lidhe në një dhomë. Jo me online a që nga tregoj kanë ta. Pra,
më shkoj mendja edhe një herë, mendojsha si më kujtuaj socializmi specifik. Ata që janë të rinj nuk e din, po në kohën e diktaturës, domethënë flas për vitet 80, filloi të dështonte fundi vitit 70 kur prishim të kim dështoi dhe u tha që ne në Shqipëri ta bëjmë një socializëm specifik se jemi të rrethuar nga gjithanë. Nuk ishin pra ato parime të përgjithshme të socializmit që lexoheshin për libra, por ishte një socializëm specifik. Edhe ky vendim i kësaj gjyqtarës mua duket kështu si vendim specifik, le të them. Megjithatë unë vajta pyesja një avokate, zonjën Yıldız Kastrati, e cila më tha që ka bërë dhe studime, është diplomuar jo vetëm në Shqipëri, po dhe jashtë Shqipërisë. Ata do të dinë gjë më shumë se ne. E ndiqeni se ç'na tha. Doktora avokate Kastrati, me titull të dhënë edhe nga ndërkombëtarët, çfarë do të më thoshit ju nëse një gjykatës ka dhënë një vendim në një sallë ku nuk ka qenë prezant? Çfarë ndodh në një situatë të tillë? Faleminderit për ftesën në këtë emision që e ndjek me shumë vëmendje, por kjo pyetje ishte pak a shumë e ashpër. Nuk besoj se njerëzit mund të jenë kaq mediokër ndaj vetvetes në radhë parë dhe mediokër ndaj procedurave dhe ligjit, pikërisht ata që duhet ta zbatojnë ligjin me përpikmëri. Unë mendoj se mund të jetë ndoshta diçka teorike. Nuk mund të zbatohet në asnjë rast. Por nëse ky vendim është marr live gjatë një takimi online gjatë kohës së Covidit, është drejt? Ju po më thoni gjëra të zorshme, pak a shumë edhe të pabesueshme, se zbesoj se asnjëri duhet të rrezikojë kaq shumë vetëm për një qëllim tepër të veçantë, ose një detyrim që mendon se mund ta kryej në këtë mënyrë, por është një shkelje shumë e rëndë. Ne disponojmë dokumentat për katës, të cilët na tregojnë se gjyqtarja ka qenë jashtë kufive të Shqipërisë ditën që ka dhënë vendimin e shkarkimit të gjyqtarës tjetër. Por në këtë rast si procedohet nga shteti dhe organet kompetente? Atëherë këtu kemi një vendim të një trupi gjykues për subjektin e rivlerësimit. E vjen nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit. Të shohim se kur është hartuar. Është hartuar me datën 10/2 vendimi. Ju më pajisët edhe me një provë shkresore tjetër për personin që ju flisni. Këtu bëhet fjalë për daljen nga shteti shqiptar në aeroport, dhe ky është një shkresë e ardhur nga sistemi Teams. Janë datat përkatëse, unë çuditem se si njerëzit e ligjit që bëjmë edhe betimin mund të bëjnë shkelje të tilla. Absurditet. Për arsye se ligji ka kufizimet e tij, por ka dhe ndëshkimet e ti. Dhe ai që e shkel ligjin, naturisht do të presin edhe ndëshkimin në ky ligj. Shti, më vjen keq, por ju më bët disa pyetje dhe disa parashtrime që të them të drejten, fillimisht më duken shumë të teorike, ose ndoshta për hir të një emisioni sensacional. Ndërsa tash po shoh se kemi të bëjmë me rast konkret. Dhe më vjen shumë keq për kolegët e mi që arrin të bëjnë shkelje të tilla, jo vetëm të ligjit penal, por edhe të kushtetutës. Sepse të drejtat kushtetuese janë të shenjta në të gjithë botën. Unë nuk kuptoj me guximin e tepruar të këtyre personave që veshin mantelin e zi të drejtësisë, pra togën, që e quajmë ne në gjuhën profesionale, dhe arrin të bëjnë shkelje të tilla. Megjithatë, këto janë rrugë që jo ju si media, por të interesuarit do t'i ndjekin në rrugën
e duhur pran organeve kompetente. Dëgjuam avokate Kastrati, por me që kjo çështje është e një përmase pak më të madhe, pa çka se duket si e thjesht, ne tham unë nisëm nga një mendim që më mirë janë dy se sa një. Dhe në këtë rast, gjë që nuk parandodh, ne kërkuam gjatë për të gjetur një jurist, një avokat që të ne jepte një mendim për këtë gjë. Dhe mbas shumë bisedave zgjodhëm Ardian Lekën, cilin na u rekomanduar nga të gjithë që mund të na jepte një mendim të qartë dhe të sakt për të, fal konsideratës që të gjithë ata njerëz me të cilët ne folëm kishin për ta. Atëherë e takuam atë njerëz dhe e pyetëm kush është mendimi i tij, domthonë çfarë ndodh sipas legjislacionit shqiptar në fuqi nëse një gjyqtar firmos një vendim duke mos qenë prezant aty. Mendimi i tij ishte ky. Çfarë ndodh nëse një gjyqtar firmos një vendim pa qenë prezant në sallë? Vendimi shpallet në datën 1, po supozojmë, edhe gjyqtari në datën 1 nuk ndodhet në zyrë apo nuk ndodhet në qytet apo nuk ndodhet në Shqipëri. Besoj që kjo është pyetja. Unë mendoj që këtu nuk ka vend për diskutuar për njerëz që lidhen me proceset penale. Pra, njerëzit që merren me proceset penale nuk e diskutojnë fare nëse këtu ndodhemi apo jo përpara faktit penal që është falsifikimi i dokumenteve. Pra, është një falsifikim kategorik dhe jo vetëm që është falsifikim kategorik, por në të gjithë praktikën e drejtësisë shqiptare, po dhe më gjërë, këto janë konsideruar si vepra penale. Që ta shpjegojmë pak se qa do të thot falsifikim. Falsifikimi ka dy mënyra për tu realizuar. E para me një fshirje mekanike, pra gërmën A ti e fshirë në mënyrë mekanike dhe vendosë mbi të gërmën B, në mënyrë të përgjithshme, është falsifikimi i parë. Dhe falsifikimi i dytë është teorik, që ti shkruhan në mënyrë të rregull diçka që nuk ekziston. Pra diçka që nuk është e vërtetë, është e shegënjeshtër etj. Në rastin konkret, kur gjykata jep një vendim në datën 1, po e marrim për shembull, ndërkohë që në datën 1 nuk është, ky vendim në vetvete është vendim i falsifikuar, sepse është firmosur në një kohë të ndryshme nga data e vendimit. Edhe për më tepër, kur bëhet fjalë për vendim penal, vepra penale konsiderohet edhe më e rëndë, sepse konsiderohet që falsifikohet nga personi që ka për detyrë të nxjerrë aktin, pra ka një dispozit të posaçme për këtë. Kështu që në rastin konkret, kur vendimi penal jepet në një kohë që gjyqtari nuk është, është një vepër penale. Kjo dhe për arsyen tjetër që lidhet edhe me faktin e elementëve të vendimit penal. Vendimi penal ndër të tjera ka si element numrin, ka si element emrin e gjyqtarit ose të trupit gjykues, ka si element emrat e palëve, përshtjellimin, por mbi të gjitha ka si element të detyrueshëm datën e vendimit dhe datën e shpalljes së vendimit. Pra çdo vendim penal apo civil, administrativ, çfarëdo llojsh qoftë, në fund thuhet ky vendim shpallet në këtë datë. Dhe që nga dita e shpalljes, pra eksaktësisht neve po e marrim shembullin datën 1, fillojnë edhe afatet e tjera të ankimit apo afatet administrative të zbatimit e tjera. Pra, nuk ka vend për diskutuar që është një vepër penale e falsifikimit të dokumentave. Nuk e di se kush është rasti konkret, po në teori dhe në praktik, për gjatë gjithë kohës në Shqipëri dhe më gjërë, në këto raste vendimi quhet i falsifikuar. Është një gjë që më bën përshtypje. Si është e mundur që këtyre të përzgjedhurve të sistemit të vettingut, këta që duhet bëjnë gjyqtarët e gjyqtarëve, apo dhe tjerët, ata që duhet të emërojnë gjyqtarët, ata që duhet të emërojnë prokuror, doan këtyre që përzgjedhen në sistemin e ri të drejtësisë, nuk i hyjnë gjëmë në kamp. Doan mund të bëjnë shkelje, mund të bëjnë çfarë të duan ata. Ju përmenda don fillim rastin e Tartar Bazës, rastin e Titoros, është Daci, vetëm Daci ka ngrënë në një farë mënyrë. Po dhe aty duke pasur protesta nga një ndërkombëtar.
Çudi, si këtyre njerëzve nuk i hynë asnjë gjëm në këmbë. Duhet gjetur, duhet ketë një arsye. Atëre, unë për të gjetur këtë arsye, pyeta një o përpoqja të lidhëse me një avokatës dhe ai, I cili drejton shoqatën e avokatëve antikorrupsion, I cili ka bërë disa denoncime për këta personazhe. Denoncime të cilët nuk jo gjithmonë kanë ecur shumë mirë. Megjithatë, më mirë ndiqeni atë se çfarë më tha, pse këtyre nuk I hyn gjëm në këmbë. Po, gjithmonë Shqipëria vendi I çuditërave, duke marrë parasysh gjithmonë për personat të cilën zgjedhën në poste për të luftuar ose për të goditur persona të tjerë. Në rasti konkret për shembull janë dy persona në KLP dhe në KLG. Në KLP ndodhej Tartar Baza, I cili nuk kishte as shkollën e mesme dhe caktohet dhe ky përdoret gjithmonë si një person I cili sa herë që të ketë nevojë për të goditur persona të tjerë politikant e përdorin Tartar Bazën dhe janë 2-3 tjerë që janë tek KLP-ja. Nërsa për në KLG është I zgjedhur pra nga 11.000 avokat, a zgjedh një avokat që kishte edhe gruan gjyqtare. Ligji ka përcaktuar shumë qartë se si duhet të zgjidhen dhe rasti konkret ka qenë që personi I cili do zgjidhet nga rrallët e avokatisë duhet kishte 15 vite punë, 10 vite pa ndërprerje shkollën në avokati. Toro ka tërheq pra dokumentacionet të pavërteta, nuk themi falso, po të pavërteta. Dhe në momentin që një person në ligjet shqiptare pas 2017-s paraqet dokumentat pavërteta dhe përfiton vlera monetare, quhet mashtrim. Pra, nëpërmjet këtyre dokumentave të pavërtet, ka fitu vlera monetare që dihet se sa janë pagat atje. Dhe ky hyn në elementet e mashtrimit. Në këto kushte, prokuroria, pra SPAK-u, nuk e mos fillë I qeshtin për faktin se nuk kemi elementet veprës penale me pretendimin pa bërë asnjë veprim, asnjë hetim. Ndonë se kishte gjithë dokumentat pra në dispozicion, nuk bërë asnjë hetim. Alban Toro, I zgjedhur nga Kuvendi I Shqipërisë më 21 dhjetor të vitit 2018, ai mori detyrën si antari KLG-s me mandat 5 vjeçar të vlefshëm deri në dhjetor të vitit 2023. Por, me sa duket, përzgjedhja e tij është bërë me një syqor e një vesh shurdh. Themi kështu mbasi, me një kërkim të thjesht në qendrën kombëtare të biznesit, rezulton se Alban Toro, nga data 2 mars e vitit 2010, deri më datën 27 shtator të vitit 2011, e ka pezulluar ushtrimin aktivitetit si avokat për afro një vit e gjysmë. Si pas ligjit, një nga kushtet formale për të qenë antari KLG-s është puna e pandërprerë si avokat në 10 vitet e fundit. Toro në deklarimet e tij nuk e ka thënë këtë, duke fshehur një fakt që do të bënte që ai të mos plotësonte kushtet formale të përzgjedhjes në KLG. Kjo humbje memorie konsiderohet vepër penale në legjislacionin shqiptar. Kjo besojmë se ka qenë edhe arsyeja që avokati Ndue Pietra në emër të shoqatës së avokatëve antikorrupsion ka kallëzuar në SPAK Alban Toro në akuzën e falsifikimit të dokumenteve. Atëre, duke I parë këta që bëhen personazhe jashtë kritereve, dalim në një gjykim. Ore, pse vendosen kriteret? Më thonë do të njëri? Kriteret vendosen si pas mendimit tim për të pasur njerëz të sakt, njerëz të pak të mbi nivelin mesatar. Për të mos thënë më të mirët, se do ishte shumë mirë si kur të ishim më të mirët. Po, me qënë se më të mirët nuk I kemi, të përpikim e të gjemë në një që tjetë të pak të në nivel mesatar dhe kështu e më vendosur dhe kriterët. Po, mesatar që është kërku ka qënë tete, të ca gjërat tjilë. Sepse pastaj, kur I fusim ta njerës që kanë bërë shkollën e lartë, për shumë si kjera si tartarit, pa bërë shkollën e mesme, përfundojmë në histori barsaletash, që do më dhënë këta njerës firmosin shkresa zyrtare, ja dërgojnë shefave të tyre dhe I thonë, pse nuk më japin kartolinat mua, më ke ngrën kartolinat. Do më dhënë dhe kjo është qesharake. Po është e vërtet, është shkres e protokolluar, shqyqyr, që
kryetari I KLP-s nuk ishte luetur dhe ajna mend që t'i kthente përgjigje tartarit. Për çfarë bëri fjalë? Për këtë kartolinën ose për letrat për kartolinat e munguara. Shikojeni, e kemi përgatitur një material të vogël për ju. Tartarit s'ka kusht I shkruaj. Kjo në vend që ta bëj të ver gishtin kokës, ai përpiqet ta gjejë mungesën te armiqtë e brendshëm. Pse nuk më kanë ardhur mua letra e kartolinat e urimit për vitin e ri? Si mundet që një antar I Këshillit të Lartë I Prokurorisë të ketë këtë nivele të bjerë deri aty sa t'i drejtojë një institucioni ku ai punon këtë kërkesë qesharake? Po, është e vërtet. Më datë 24 janar të vitit 2020, Tartar Bazaj, antari Këshillit të Lartë të Prokurorisë, I drejton një kërkesë drejtuesit të KLP-s, ku shprehet se ndihet I ofenduar që nuk ka marrë një kartolinë urimi për vitin e ri. Tartari kërkon: "Nëse në adresën time pranë Këshillit të Lartë të Prokurorisë ka ardhur ndonjë kartolinë urimi për vitin e ri 2020 ose jo? Nëse po, kanë mbetur rastësisht pa undar apo cilat janë arsyet e mosdorëzimit të tyre tek personi im?" Shkresa jon që mbështetje në ligjin nr. 4.119, fraksion 2014 për të drejtën e informimit. Antari Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Tartan Bazaj, Tartarit s'ka kusht I shkruaj. Madje, tartarit s'ka as kusht I përgjigjet. Kemi një kërkesë, së pari për ata që e zjodhën, së dyti për ata që e mbajnë ende, dhe së fundi, për Amerikanët që tartari pretendon se e kanë zjedhur. Ju lutem, shkruaj një her pasere ndo një kartolin tartarit, që të ketë me se të merret, se gjë tjetër nuk di të bëj, vetë se të lexoj kartolinat. Në nenin 61 për tek ligji për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve, në pikën e 5 të ti ka një fjali. Më ka ngelur në mendje kjo fjali sepse është diskutuar dhe në gjykatë kushtetuese kur ka qenë për të marrë vendimi, është diskutuar shumë. Kjo fjali thotë kështu. Thotë ka cënuar besimin e publikut te sistemi I drejtësisë. Pra një gjyqtar, sepse në 61 bëm fjalë për shkarkimin nga detyra, një gjyqtar mund të shkarkohet nga detyra kur ka cënuar besimin e publikut te sistemi drejtësisë. Buri. Të shumë duhet të themi gjë. Sistemi I ri I sistemit të drejtësisë, do me thënë ky organizimi I ri që është bërë, do më në KPK-ja, KPA-ja, KLP-gjëja, KLP-ja, KLM-ja, KMLMK-ja, KLKMN-ja, të gjithë këto organizma të reja që janë krijuar, e kanë forcuar besimin ke publiku? Do më thënë, ta thjeshtojmë, ka 2 vjetë e gjysëm, gati 3 reforma në drejtësi. Bukuri, një gjë shumë e mirë, e përsëris një gjë shumë e mirë. Realizimi çalon. Është në përgjithësi që ndodh me ne. Kësaj radhe kanë çaluar dhe me ndërkombëtarët. Po mbas 3 vjetësh ku jemi? Jemi më mirë apo më keq? E kemi përmirësuar sistemin? Pa çka mangësive? Pa çka se janë me mira dosje? Por unë që të mos bëjmë shumë lafazan dhe mos flas shumë se në fund fare nuk jam specialist, nuk e di se ç'bëhet nëpër gjykata, të paktën në vetë parë. Ju drejtova prap Ardian Lekës, atij avokatit që ndoqët për para, që besoj ju dhe shpresoj që ju pëlqeu. Ju drejtova prap atij dhe e pyeta: "Ore, ky sistem I drejtësisë, domthonë sot është më mirë apo më keq? Ç'priste? Është më mirë?" Dhe ky ishte mendimi I tij. Qëllimi kryesor I sistemit të vettingut ishte të kthente qytetarëve të Shqipërisë besueshmërinë mbi sistemin. Sipas mendimit tuaj, besueshmëria e qytetarëve është më e lartë apo më e ulët? Kjo është një pyetje shumë interesante që sot në të vërtetë gjendet shumë e përhapur edhe si biseda dhe si pyetje në të gjithë shoqërinë tonë, sidomos në rrethin e drejtësisë, për faktin që agjendemi përballë fenomenit rregullues të sistemit drejtësisë si fenomen, edhe e dyta është që ai ka dhënë efektet apo si ka dhënë efektet.
në variantin e parë fenomeni i heqjes së disa njerëzve të korruptuar, gjyqtarëve të korruptuar, prokurorëve të korruptuar, që është një fenomen pozitiv në të vërtetë. Pra, nëse do të largojmë njerëz të korruptuar nga sistemi, kjo është pozitive, nuk sjell në vetvete në mënyrë të detyrueshme rregullimin e sistemit. Pra, sistemi mund të ketë probleme administrative, probleme ekonomike, mund të ketë probleme morale, siç janë në rastin konkret, mund të ketë probleme profesionale. Në rastin konkret, fenomeni vetting kryesisht është marrë me rastet e problematikave të korrupsionit, po e themi kështu në gjuhën popullore. Dhe heqja e gjyqtarëve apo largimi i prokurorëve të korruptuar në nga sistemi i drejtësisë, jo në mënyrë të detyrueshme sjell rregullimin e sistemit. Tani të kalojmë tek pyetja tjetër që a kanë apo s'kanë besueshmëri qytetarët në lidhje me këtë fenomen që po ndodh. E para, unë besoj që kjo është një çik edhe personale, unë besoj që besueshmëria nuk është se vjen në mënyrë të menjëhershme kur ti kupton që hoqën dy gjyqtarë të korruptuar apo dy prokurorë të korruptuar. Besueshmëria vjen kur ti merr efekte nga puna e gjyqtarëve apo të prokurorëve që kanë ngelur në punë dhe që nuk janë të korruptuar dhe që bëjnë drejtësi. Kështu që mendoj që nuk është kjo rasti që qytetarët të kenë marrë besueshmëri vetëm pse janë hequr disa të korruptuar. Ndërsa realisht sot sistemi i drejtësisë është një vështirësi të jashtëzakonshme si për shkak të mungesës së numrit të gjyqtarëve dhe të prokurorëve, sepse ata hiqen me ritme shumë herë më të larta se sa mundësia për të zëvendësuar. E para, e dyta, njerëzit që janë punë, gjyqtarët që janë punë, janë të trëmbur, që të mos themi fjalë tjetër më të rëndë, nga fenomeni nëse do të hiqen ose s'do të hiqen, nëse janë nën hetim apo s'janë nën hetim. Pra fenomenet të tilla që kanë lidhje në mënyrë të drejtë për drejtë me gjendjen shoqërore që ato pasjellin në punë. Për këtë arsye, proceset jo gjithmonë shkojnë siç duhet. Pjesa tjetër është që proceset zvarriten edhe për shkak të ndryshimit të madh të gjyqtarëve, si efekte të largimit nga puna për efekt vettingut. Pra, një gjyqtar që e ka çështën sot largohet nga vettingu e merr një gjyqtar tjetër që mund të largohet prapë nga vettingu. Pra, situata sot në Shqipëri realisht është në një gjendje shumë të mjerueshme, si nga pikpamja e kohës që gjyqtarët po duhet të marrin në drejtësi, ashtu edhe nga drejtësia që ata po marrin. Në të vërtetë nuk është se po marrin drejtësi, dhe të shpresojmë që kjo të jetë një rrugë e nisur për të marrë drejtësi qytetarët, që sipas mendimit tim do të kërkojë një kohë shumë gjatë, nuk mund zgjidhet dot me 2 vjet apo me 3 vjet. Mu bën në disa kohë që merrem me sistemin e vettingut, pra me këtë përpunimin që po i bëhet sistemit, kontrollit që po i bëhet sistemit të drejtësisë në Shqipëri. Jam 100% dakord me qëllimin. Më kanë dalë rrugës shumë pikë pyetje, madje të rënda, për sa i takon realizimit. Po i rëndis, po përpiqem t'i rëndis me radhë ato që kam gjetur unë, nëse mund të ketë edhe shumë të tjerë, nuk marrë për sipër, siç mund të ketë edhe shumë të tjerë të mira, nuk e vënë dyshim. Unë po nisem nga disa fakte matematikore. Për shembull, 60% e theksoj, 60% e anëtarëve të gjykatave të sistemit të kontrollit të gjyqtarëve, do me thënë KPK-s dhe KPA-s të dyjave, 60% e anëtarëve nuk plotësojnë kushtet formale. Besoj që kushtet formale janë vënë për të krijuar një nivel të caktuar të këtyre njerëzve. Këta nuk plotësojnë as këto. Vazhdojmë më tutje. Ardian Hajdari është vërtetuar në një dokument zyrtar që Shërbimi Informativ Shtetëror i qon Presidentit të Republikës për korrupsionin në sistemin e drejtësisë. Dhe në faqen 12 të këtij materiali shkruhet që Ardian Hajdari bashkëpunon për rritjen me një gjyqtar për rritjen e moshës të qytetarëve dhe ndërmjetëson për të përfituar nga 1500 deri në 2000 euro përfiton gjyqtari. Ky është ndërmjetës.
A mendoni ju që në një gjyqtar apo prokuror që I faktohet kjo shumë mund të vazhdoj të ishte pjesë e sistemit të drejtësisë në Shqipëri? Ja u siguroj kur, asnjëherë. Por kjo vazhdo në tjetë. Ma jo vetëm sistemit të drejtësisë, po është kjo ata që gjykojnë këta që duhet jenë apo s'duhet jenë. Më falë, me sa euro ta bëjmë pazarin kësa rada? Ka qenë rritja moshet dhe si ta bëjmë kaloj këta. Do bëjmë në pazar. Vazhdojmë më tutje. Alma Paskaj. Sa po e ndoj që të pak për para jo folja për rritë. Kjo nuk firmos vendimet. Ose kur I firmos nuk është këtu. Qa ka ndodhur? Alma Paskaj ka qenë relatore në një vendim. Vendimi ka dalë me dy firma. Të dy gjyqtarëve të tjerë, po jo të relatorës. Domo relatorja nuk e ka firmosur vendimin. Sepse ishte jashtë. Po një vendim nuk mund të jetë I tillë po që s'ka firmosur relatorja. Dhe kjo është një shkelje. Si duket kjo nuk I pëlqeu dhe herën e dytë bën ndryshe. Megjithëse Alma ishte në Itali, e firmosi vendimin sikur të ishte në Shqipëri. Dhe kjo është shkelje tjetër. Po këtë shkelje e bën më të rënd akoma kur do të justifikojnë, do me thënë, e pam që është bërë një gjigabim, ndalojmë, ta regulojmë. Aps kush nuk është I pagabushëm, kush punon gabon, kush më shef gabimet, gabon dyherë. Ma dje dhe më shumë se dyherë. Pse them këta? Sepse Elka Ermenkova, një nga pjestaret e OMN-s, thot, për e citoj, ndodhë shpesot në praktikat gjyqësore, në të gjitha llojet e praktikave gjyqësore, jo vetëm në Shqipëri, do në Shqipëri kjo është sigur që ndodhë, por edhe në Europë dhe në gjithë botën, që kur gjyqtarët e organet kuazi gjyqësore janë në vendimarje, e bëjnë me metodat e komunikimit online. Do me thënë, kjo thot që ndodhë në gjithë botën. Shiko, po japun një përgjigje kësaj zonjës Ermenkova, në përmjetin sonit, shpresoj që e ndigjonë. Zonjë, në Shqipëri nuk ka asnjë rast që gjykatat shqiptare të kenë marrë vendime online. Nuk ka asnjë rast dhe këte e the me siguri. Jo të ndodhi rëndom në të gjitha praktikat gjyqësore, si shtoni ju. Po nuk ka ndodhë asnjëherë në Shqipëri. Në Europë, nuk e di. Në Amerikë dhe më gjërë në gjithë botën, nuk e di. Por ama mua këtu më kujtohet historia kur kam qenë gjimnazistun, në atë kohë Rina si ishte ndaluar të shkoje, ishte rrethuar me ushtarë, se quaj zonë kufitare, unë mbaj mend që një shoku jonë, i cili kishte një lidhje të një nivelit lartë që mund të shkonte edhe në Rinës, na tregoi ne që xhaja im tha ka vraj struc. E kishte gjuetar xhaja. I tha ne po ku e vrau xhaja jo strucin, ku ka struca në Shqipëri? E ka vrau tha në Rinas. Dhe ne ngelëm se ne në Rinas nuk kishim qenë asnjëherë. Por ama unë në këtë rastin e kësaj gjyqtares jam I sigurt që gjykatat shqiptare asnjëra nuk ka vendosur kështu. E për analogji se unë kam bërë në shkollën time dhe atë teorinë e dy policëve, them që kjo zonjë ka gabim, ka dashur të mbrojë një gjë që s'është ashtu. Dhe ju e dëgjuat dhe se ç'than avokat. Më tej akoma, dhe po marr vetëm rastet që unë kam shqyrtuar, ju kujtohet ai holandezi Hans që e mbaroi mandatin para kohë, e mandoi jo vetëm mandatin, po dhe me atë mbaroi dhe mbylli dhe marrëdhëniet shoqërore që kishte me atë girlfriend si në vetë, që ca të tjera akuzonin që kishte një çikë mësi më shumë. E për të ardhur më në fund ke Teo, Teo Jacobs, ai që shpiku Rahman Shehu.
i cili jo vetëm shpik Rahmanin, po intimidon dhe gjyqtarët dhe trupat gjykuese, duke I detyruar këta që të bëjnë dhe gjëra që nuk janë normale. Ai ka arritur të ofendojë, ja u kanë treguar në emisione të tjera të ofendojë prokurorët dhe gjyqtarët që janë në proces. Nuk më duket e mirë, nuk më duket gjë normale që të bëjnë gjëra të tilla. Ti je një ke një detyrë të posaçme, shumë speciale, bëhe siç duhet. Sepse pastaj do vim nga ajo që a e kanë rritur apo e kanë ulur besimin e publikut këta njerëz të ketë ata. Për më tepër, dhe këtu do ta mbyll, do të thënësha që ky operacion I monitorimit, I ndërkombëtar I monitorimit ka dhe një të keqet madhe. Janë shumë të mbyllur. E po të nisem me atë që thot Hansi që I ka thënë një shqiptar dhe një I huaj, po them dhe unë që mua më ka thënë dy shqiptar, asnjë I huaj, që këta të huajt janë mbledhur aty bashkë me njëri tjetrin këta të OMN-s dhe kanë diskutuar për këta Hansi. E kanë diskutuar për disa gjëra, e para që e zë gjumin sallë duhet jetë I kujdesshëm, e dyta që ngatron dosjet se shkon në gjyq me dosjet tjetër gjëje. Dhe e treta për marrëdhënie të tepruar me një nga këshilltarët e veta, që ka kryer marrëdhënien deri në zyrë. Shumë kanë thënë që është diskutuar në një mbledhje. E kam kërkuar, por nuk ma jap. Do ta kërkoj prapë. Madje do të kërkoj se më thanë që për Hansin e ankuar dhe trupat gjyqësorë, kanë bërë deri letra që thonë që ky na ofendon, na intimidon, na bën shumë. Këtë nuk e kam me fakt, e kam me të dëgjuar. Po meqense edhe këtu e nisëm me të dëgjuar. Po nuk më pëlqen kjo logjikë. Mua më pëlqen logjika që kur firmos një vendim gjyqësor, duhet jesh prezent. Nëse si e prezent, ke shkelur. Dhe po e shkele ti, që të kam vënd të më gjykosh mua, vaj hallit si do e shkelun. Dhe këtu e mbyllëm.